Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Atëherë, videoja e sotme ishte planifikuar diçka tjetër, por duke qenë se unë do të iki teorikisht jam në ushtim tani, vendosa që të bëj një video ku të tregoj disa esenciale ushtimi, sidomos kur jeni me avion ose me mjetet e tjera transporti që ka shumë njerëz, pa jo vetëm në makinë, të cilat janë të domosdoshme, sidomos tani që koronavirusi ka arritur në Europë, mendoj që duhet kujdesemi pak për shumë, po jo ta egzagjerojmë ashtu siç janë panikosur shumica e njerëzve. Për të ulur pak atë dozën e panikut dhe për të marrë vetëm esencialet, jo 100 pako faculetat e lagura, më vendosa që të bëj këtë video për të treguar se çfarë do të marr këtë udhtim, për të dezinfektuar çfarë lloj gjëje rreth meje dhe veten time. Atëherë, përveç këtyre produkteve që do të jenë për dezinfektim, sigurisht do të rregoj edhe disa produkte, të cilat unë i marr me vete, duke qenë se kam vetëm çantën e shpinës, pra është një udhtim i shpejtë dhe nuk do më duhet që të marr gjëra që janë mbi 100 ml. Zakonisht unë këtë shoppingun e vogël e bëj në supermarketet të cilat kanë produkte mini size, pra që janë në për masa të vogla, edhe shikoj gjithmonë mililitrat, mos harroni të shikoni gjithmonë mililitrat. Atëherë, gjëja e vetmi që është shumë e madhe në këtë listë produktesh janë këto fasoletat që me sa më shpjeguan edhe gocat e zyrës, dezinfektoni çfarë lloj gjëje. Domethënë çfarë lloj gjëje rreth rrodhut, po vetë vetes tënde. Këto duhet i përdorësh për shembull tek tualete, tek karriges, tek televizori, kudo me pak fjalë, quhen domol, mund të gjeni te Rossmani. Dhe kishin atë nivelin e dezinfektimit shumë të lartë, mendoj që janë shumë të nevojshme, jo vetëm për këtë periudhë. Shpresoj që njerëzit këtë sterilizimin ta mbajnë edhe pas kalimit të këtij virusi, sepse është shumë e rëndësishme, sepse në avion sigurisht e dimë që nuk është se pastrohen në mënyrën e duhur, sidomos avionat që janë në Shqipëri, nuk është se pastrohen në mënyrën e duhur. Dhe normalisht çdo pisdhëk që ndodhet sidomos tek koka e avionit ose tek ajo zona që futen produkte, qese ose libra, janë super pista dhe kalojnë direkt tek ne. Kështu që shumë e rëndësishme që të dezinfektoni çfarë lloj gjëje që keni rrotull, xhamin, pjesën e kokës, gjithse diljen, pjesën që vendosni duart, çfarë lloj gjëje. Dhe këto ishin më të rekomanduara si dezinfektime shumë ekstra. Nuk ka klor dhe ka aromë limoni. Atëherë, produkti tjetër që mua më duket shumë i rëndësishëm është normalisht dezinfektanti, që është ky këtu. Kanë dalë disa dezinfektant me sapash që shkruanin edhe që produkti është për koronavirusin. Unë personalisht nuk i besoj fare këtyre produkteve që kanë dalë tani së fundmi dhe shkruan që është për koronavirusin, sepse koronavirusi është thjesht një virus si të gjithë të tjerë, domethënë është një grip si të gjithë të tjerë dhe nuk besoj se ka nevojë për të pasur një dezinfektant vetëm për koronavirusin, edhe që është enkas për koronavirusin, sepse mjafton që të jetë një dezinfektant që të ketë një përqindje shumë të madhe dezinfektimi dhe është shumë okay. Kështu që shpresoj mos mashtroheni tek këto fjalët enkas për koronavirusin ose besoj se kanë bërë farmacitë ose vende të tjera seksione për koronavirusin. Mundoni që t'i mbani sa më të thjeshta edhe esenciale gjëra që do blini. Ky është një dezinfektant normal, mund ta blini kudo, thjesht për ta mbajtur me vete, për të pastruar duart. Këtë sugjeroj që të merrni ta përdorni gjithmonë, jo vetëm në këtë rast. Një produkt tjetër shumë i rëndësishëm për mua në avion, që e marr gjithmonë, janë këto fazoleta, të cilat janë për intimon. Mendoj që në avion sidomos, është aq shpi sa duhet patjetër të keni fazoleta të tilla. Nuk besoj se ka nevojë të shpjegoj më shumë për këto fazoleta, por janë mini, janë të vogla, pra janë më të vogla se baleta, po ta shikoni. Dhe janë enkas për ushtime, sepse janë edhe shumë të lehta që mos të rëndoheni me produkte të ndryshme. Një gjë që marr gjithmonë me vete është edhe ky larësi i trupit, po nuk përdor vetëm për larës trupit, e përdor edhe për larës duarsh, për shembull nëpër aeroporte ka raste që lavamanët nuk është se kanë solucionin e larësit të duarve, kështu që përdor këtë produkt për të larë duart, por gjithashtu e përdor edhe në ushtim në hotel ose në Airbnb që do jem duke ndenjur, sepse mendoj që ky është super i mirë. Kam disa vite që e përdor, quhet Sebamed, edhe e marr gjithmonë në këtë travel size-in e vogël, nuk është se e kam blerë ndonjëherë në pakun e madhe. Ka edhe pH 5.5, që domethënë është shumë i mirë dhe sanitized. Është klinik geprüft, që të thotë që është testuar nga klinikat. Një produkt tjetër që unë përdor është edhe normalisht Batisti, në keni parë 1 milion herë te kanali im, është shampaja e thatë që ndihmon që të gjithë yndyrën që ju akumuloni gjatë ditëve tek flokët ta hiqni me shampo të thatë që mos lani flokët. Unë këtë gjë e bëj sidomos në ushtime, sepse e kam shumë bezdishe të më duhet 1 orë gjysmë minimalisht që të thahen flokët e mia, dhe pse i kam të shkurtra, edhe nuk duket nga që tani kam drejtuar, po kam goxha
psiholog dhe është shumë i pabindur fjalku im që do minimalisht 1 orë e gjysmë për të tharë. Imagjinoni ku ka qenë gjatë sa kohë duhej për të tharë flokët. Vera është pak më mirë, po tani në dimër përdor gjithmonë shampon e thatë dhe duke qenë se kjo ka një format shumë të madh, edhe valixha ime ose backpack-u im nuk kap se ta mbaj, marr gjithmonë këtë size-in e vogël që funksionon më së miri nëse do kemi udhëtime 2 deri në 3 ditë, sepse më shumë nuk është se ka shumë produkt kjo. Nuk e di a ja vlen për vlerën, se kjo kushton 2500 lekë më duket dhe e madhja 3000 ose 5000. Do të thënë është pak gjysmë për gjysmë, por gjithsesi nëse ju duhet patjetër edhe nëse e pëlqeni vërtet shumë Batistin, ju sugjeroj ta provoni një herë se vërtet nuk zë fare vend dhe ju gërsen edhe juve kohë kur jeni në udhëtime për të larë flokët. Unë këtë periudhë kam pasur pjesën e duarve shumë të thatë, edhe sepse i kam larë shumë shpesh, edhe sepse i kam desinfektuar shumë shpesh dhe shumë rresh harrojnë që pasi ti disinfektosh duar thahen dhe kanë nevojë gjithmonë për krem. Kështu që ju sugjeroj që të merrni një krem me vete. Ky është një krem që është nga këto normalet, e kam zbuluar në Gjermani dhe ka qenë shumë i mirë. Edhe kam vazhduar që ta blej, e kam lerë në size-in e vogël, pra në një masi të vogël, sepse gjithashtu dua ta marr në valizhen time që nuk mban shumë gjëra. Këtë kremin për shkakun mund ta përdorni edhe në zona që i keni shumë të thata në fytyrë, në këtë zonën këtu tek kundët, unë kam aplikuar disa herë ose tek zona e ballit nëse ju thahet, kështu që nuk është e nevojshme që të përdorni patjetër vetëm për duar. Thjesht përdoret shumë në zonat që janë të thata. Këto janë disa nga produktet që mua më janë dukur esenciale për të marrë me vete, apo edhe maska. Merrni dhe ato maskat, jo ato maskat blu tipike, po ato maskat që janë pak më profesionale, dhe pse, me sa kam lexuar, maskat normale janë okay për kalime të njerëzve, ndërsa maskat profesionale janë nëse të biesh në kontakt shumë të afërt me njerëzit, se do komunikosh, do shkosh në një panajir, nuk e di. Kështu që edhe maskën do ta sugjeroj ta merrni, nuk është keq asnjëherë që të mbrohesh sa më shumë, varet edhe në çfarë zonë shkon. Faleminderit shumë që më ndoqët, shpresoj që t'ju kem ndihmuar. Nëse keni disa sugjerime të tjera që unë mund të marr me vete, herën tjetër, jo këtë herë, se këtë herë i ka mbarova punë, po edhe për njerëzit që do udhtojnë këtë periudhë, atëherë më shkruani poshtë. Bashkë do shihemi në videon e radhës. Qëndroni të shëndetshëm edhe të sigurt. Muah, paçim.